për të gjithë libradashtit të cilët duan të blejnë libra me çmim më të arsyeshëm pas ditën e sotme është bërë hapja solemne e panairit të librit I cili si vjet mbahet për hir të dytë në Ferizaj. Ai organizohet nën patronatin e klubit letrar Derada. Zyrafete Shala u dhejtëse këti klubi tha se ishte kërkese shumë lexuesve dhe shtëpive botuese që si vjet të ketë panajer për blerje librash. Klubi letrar Derada viteve të fundit ka bërë përpjekje që të pasuroj jetën kulturore të qytetit ton, apo ma mirë të themi jetën shpirtërore të qytetit, ka bërë një sër aktivitetesh, disa prej cilave kanë qenë të përkrahura, disa të tjera kanë qenë vullnetare, po më rëndësi është që ka pasur një rrjedh të aktiviteteve të vazhdueshme. Ky vit është vit jubilar për vitin për klubin Derada, është 50 vjetori I themelimit të klubit, prandaj ne kemi planifikuar që ky vit të jetë një përmbledhje e të gjitha përpjekjeve, aktiviteteve të viteve të kaluara. Mirë po, gjendja në të cilën u ndodhëm këtë vit, jo vetëm ne, po e tërë bota, na bëri që ta ndryshojmë agendën e aktiviteteve tona. Edhe panairi që ka qenë planifikuar të mbahet qysh në muajin gusht, u desh që të mbetet për tash për muajin tetor. Unë I falenderoj të gjithë botuesit që janë përgjigjur ftesës son që të jenë sot këtu që t'i ofrojnë botimet e tyre për lexuesit tanë, ndërsa qytetarët bashkëvendasit e mi I ftoj që të vizitojnë panajirin, që të investojnë në këtë lëmi, të blejnë libra, sepse ky është investimi më I gjatë që mund të bëhet. Hapjen e panajirit të librit e vlerësuan si ngjarje të rëndësishme kulturore edhe udhëheqës të institucioneve lokale dhe qendrore. Ata thanë se investimet në libra janë investime jetëgjata dhe shumë të nevojshme për gjeneratat e reja. Me vërtetë Ferizaj po avanson ka një qytet kulturor I Kosovës edhe kjo më vjen mirë se vje këtu ka gjithë shekull një gati. Edhe po du me ju fanderu se në pandemi është zërë me punu diqka tarit, e jo po dëshmoni se vërtet e dëshmoni, dibin, e do një kulturën, edhe jeni organizu edhe në pandemi, se në pandemi sa kujtuet librit bjen me në mërtaj Albert Camus, po ishala do zote kalojmë edhe këtë pandemi edhe ju kthejmë aktiviteteve tona. Ministria Kulturës po që e kam shtetë këtë aktivitet, si vjetë, me 2020, 160.000 euro I ka dhënë për këshillin e librit, për autorët, për botusit, për distribuimin, për kasesh, për ndarësit e librit, dhe me mosat anti-Covid planifikojmë që edhe 100.000 euro plus të investojmë në librin. E përmendje dhe zëvendës ministri, ose kolegu dhe shoku im prej pendës edhe prej gazetës zëri, Halil Matoshi, që pandemia normalisht ka stopu shumë procese, normalisht ka ndiku dhe në gjendjen tonë psikologjike, dhe hapja e disa mundësive për aktivitete shtesë tani kohët e fundit, besoj që është uguri mirë, jo vetëm për dashamirët e librit, po për gjithë dashamirët e artit dhe kulturës, cilët kanë ngel shumë mrapa gjatë gjithë këti viti, andaj shpresoj që këtë jetë një moment I mirë edhe I takimit, I ritakimit njerëzve që nuk jom pa moti të shkrimtarve, të botuzve, atyre që e duan librin dhe gjithë spektrit kulturor dhe artistik në Kosovë. Ju shkoftë të mbarë edhe shumë për vjetore të tjera. Dua të them disa fjalë për klubin letrar Derada, ku konsiderojmë si komune Ferizajt I kemi partner jashtëzakonisht të mirë, të cilët këtë vit e kanë edhe 50 vjetori në vit jubilej, mirë po pamërësisht rrethonave pandemike, kanë arritur që komunës të Ferizajt, qytetarve të Ferizajt, të japin aktivitete shumë të mirëfillta dhe një kosisht ta menagjojnë situatën me COVID-19, duke I marrë parasysh të gjitha masët e rekomanduara nga instituti dhe të njëjtën kohë me këto masa të praktikuara kanë arritur të realizojnë aktivitete. Dije që komuna e Ferizaj tashmë mund të quaj lirshëm si krye qytet I kulturës, mirë po I ka munguar një panajiri til, I ka munguar libri,
Por fal klubit letrar Derada, tashme kemi edicionin e dytë që është organizuar dhe vitin e kaluar dhe këtë vet, qytetarët e kanë mundësinë që ta kenë më afër librit. Dashamirët e librit dhe gjithë qytetarët i ftojmë që të jenë pjesë e këtij panairi dhe të marrin libra nga ky panair nga shtëpitë botuese që na kanë ofruar, fal organizimit të mirë të klubit letrar Derada. Na si të shohim që panairi librit në Ferizaj tashmë po hedh është statin e vetë, knatësi të shumë që pëndërtojmë një kulturë të paracitës sa më të mirë të librit, knatësi që po afrojmë qytetarëve tanë, qytetarët të Ferizaj dhe të regionit, librin sa më afër, sepse po e vërejmë që qytetarët tanë e duan librin, pra ndaj është detyre jonja dhe gjitha nivellet e përfaqësimit, edhe në klub letrar, edhe në atë në pjesën politike, që të punojmë sa më shumë rreth librit dhe kulturës në përgjithësi. I falenderoj të gjithë shtëpitë botuese, që edhe kësa here kanë shprehur interesimin dhe janë ofruar tek lezuesi ynë me titujt apo me botimet më të reja. Uroj që klubi letror Derada të vazhdon aktivitetin e tij sot dhe që përveç të kemi shumë përvjetorë të tjerë, të kemi suksese edhe më të shumta edhe më të mëdha. Faleminderit për këtë mundësi kryetore, qytetarëve të Ferizajit, urime këtu panajër. Ndërkaq, botuesit hapjen e këtij panairi e shohin si një rast të volitshëm për shitjen e librave të tyre, meqë rrethonat pandemike kanë ndikuar në uljen e interesimit për të blerë libra. Thonë të janë të kënaqur me interesimin e ferizajasve qysh në orët e para të hapjes të panairit. Në këtë panair është një ratë dy që më pjesë, është një angrezim shumë i mirë, edhe shpresoj që qytetarët lexuesit do të kenë çka të gjejnë këtu. Sepse ka pjesëmarrës shumë nga tyre shqiptare, shtëpi botuese, dhe urej që të ketë sukses. Libri sa më afër lexuesit, është më mirë për lexuesit edhe për njerëzit, sepse libri gjithmonë ka vlerë. Por pa kanë diku pa po fort detyrisë kulturës së Ferizajit dhe struktura e tjera komunale, është bën një organizim i mirë, siç e shihni është më mirë se vitin e kaluar, është një vend i mirë, gjithçka në rregull. Vetëm çka i ftoj pro qytetarët që na vizitojnë, të shikojnë, të blejnë libra që ju pëlqejnë. Organizimi ka qenë shumë mirë. U kena marrë pjesë, do të marrën tjetër edhe tjetër kur pjesë, do të thotë organizimi ka qenë shumë fenomenal. Edhe jemi të kënaqshëm shumë. Po pak pandemia, si zakonisht krejt bota dhe Kosova, do të thotë mirë është. Po çka më bën? Ka pas interesim, ka pas blerësa, mirë, të shku deri tash, mirë shumë. Për njerës kam qef, më konë sa më shumë të interesun për librin, dhe të libri ka vlerë, ka dhe të krenarit mire, edhe dhe të dishalla dhe zxat kjo ko me të mire. Po, pandemija ka shaktu probleme të gjitha shtëpit botuese, pa ashtu të tek ne, tek shtëpia botuese prakull presë, kemi arritë disi, edhe pas pandemis fillum me botime të reja të titujve, kështu që nëse marrë në përgjësi prej janari dhe mësët kemi botuar dikon rrëth 15 tituj, kështu mund themi ta mujtë e fundit jemi të knasur. Interesimi parë që e shumë është tash këtu në panajerë për ndryshën e për librari tona në Kosovë, jo, ka qenë interesimi jashtëzakonisht i vogël, mirë po të shumë, kjo është mundësi e mirë për neve si shtëpi botuese të prezantojmë tituj të ri dhe po shpresojmë se sikur vitin e kaluar ndoshta do të ketë shitje kësaj radhe. Po mesazh kemi vazhdimisht sepse mbi gjitha vetëm libri mbetet, do mund gjitha ato rrjetet sociale, ato internetet, një ditë mund të mos jenë kurse libri do të mbetet çdo herë dhe si mesazh për të rinjtë është që të lexojnë librin sepse vetëm atë e gjejnë informimin edhe do të ndërtohen si personalitete në të ardhmen. Panairi i librit për hir të parë u mbajt në gusht të vitit të kaluar, ndërkaq si vjet po mbahet më vonë për shkak të rrethonave me infeksionin COVID-19. Kjo ngjarje është përkrahur nga Ministria e Kulturës, Trinisë dhe Sportit dhe nga Komuna e Ferizajt, ndërkaq organizimi po përmbahet rregullave të caktuara nga institucionet për mbrojtje nga COVID-19.